Mirë, është momenti që ndalimi pak tek një situatë apo një performancë, nëse mund ta quajmë kështu, një kalim e Miss Kosovës në Miss Universe, ku në fakt është paraqitur me një, nëse mund ta quajmë, me një velo të kuqe, e sistemuar, pra veshja, uniforma e saj, sistemuar në formën e një velloje të kuqe, u paraqit në Miss Universe e mbuluar me këtë shami, i bashkangjitur dhe veprimin e marrjes së dorës. Një traditë kjo e kohërave më të vjetra dhe shumë e kanë komentuar me origjinë turke. Përveç që mund të cilësohet si një veprim patriarkal, ky gest mund të paraqes dhe prezantim të traditave që ndonse i janë përdorur diku në popullsi, megjithatë i përkasin një kombi tjetër. Ka patur Elena Bogiani Uka, aktiviste, është me ne. Mirëmëngjes, Elena. Mirëmëngjes. Ka patur gjithashtu edhe koment, pra një postim të saj në rrjetet sociale, ku ajo ka thënë, ky kostum është inspiruar nga dita kur krushqit vinë ta marrin nusen nga shtëpia e vajzërisë për ta dërguar në shtëpinë e re. Dhe nusja gjatë kësaj kohe qëndron me shamin në fytyrë, duke qartë dhe duke vajtuar që po lë shtëpinë e saj, ku u formua si grua. Përveç se gruaja vajton dhe gjithë familje, asaj dhe vajza e tyre po largohet nga shtëpia, kurse në familjen e dhëndrit nuk kanë askush por lumturohen. Pikërisht ky kostum ka këtë simbol. Në këtë rast dhëndurët janë spektatorët aty. Janë spektatorët. Ata qeshin, ata lumturohen. Si do duk? Si do duk Petri? Edhe për shkrimi që është bërë. Ne organizojmë po ashtu një event madh botëror që është Miss Globi, që kemi 20 vjet që e bëjmë. Dhe nuk perifrazojmë ose nuk paragjykojmë asnjë nga veshjet tradicionale. Ka ndodhur edhe ne që kanë qenë me portrete të mbuluara shpesh, sidomos vajza që vijnë nga Egjipti ose nga shtete që janë kryesisht nga pjesa aziatike dhe lindjes largët. Jo. Janë kritikuar? Jo, smeren fare, ose të paktën ne nuk kemi dëgjuar komentet të kësaj kategorie. Po ndoshta e kanë përfaqësuar denjësisht vendin e tyre dhe kanë përfaqësuar shumicën. Çdo vajzë që shkon në kompeticion të kësaj kategorie përpiqet ta përfaqësojë denjësisht vendin e vet. Po ai përfaqëson sipas teje kjo Kosovën? Po mendoj që mund të ishte një zgjidhje më interesante për se çfarë mund të ketë zgjedh. Se çfarë mund të ketë zgjedh Shqipëria? Se edhe kjo është për të parë. Flori, e gjitha varet nga ekipi që është mbrapa. Un i bazohem edhe këmbgul te kjo pikë. Sa më të ndërgjeshëm, sa më profesionist janë ata që janë mbrapa, që përgatisin vajzën për të përfaqësuar shtetin, aq më sukses do ketë në përfaqësim vajza. Se është si puna e futbollit, po s'patë një trajner të mirë, po nuk patë një trajner që të bën përgatitjen fizike etj etj. Nuk ka sesitet si ekipi, është e njëjta gjë. Kërkon gjithmonë duhet dirigjenti për orkestrën, duhet sado që mund të kemë profesionistë. Është një ekip apo jo? Një këngëtar që fiton këngën e suksesshme, po s'pati një kompozitor dhe i tekst shkruas nga mbrapa. Ç'a do bëj? Tani t'ju marrim nga një koment të shkurtër se ju sigurisht e njihni shumë mirë këtë fushë dhe godisni me komentet tuaja. Tema e radhës për e mbyllëm bisedën së bashku, po tema e radhës është të bullizosh në reality show. Si producent, ke ndonjë koment? Të para i nuk i shoh fare unë këto. Nuk i shoh fare? Jo. Ke refuzuar? Jo, nuk i shoh, më nuk janë formatet që më ngjisin. Janë në reality show, vërtet reality? Është si një njeri që do të futbolin e një tjetër që e urren futbolin. Edhe këthe në kanalin, shepë. Edhe unë nuk e shoh do. Oke. Elena, si e shoh bullizmi në reality show? Oj, une jam njëri i dokumentareve, nuk i di cilat reality shows jam tani, që nuk i di. Flasim në përgjithsi. Po. Bullizmi gjithmonë është diçka e keqe, po ka herë është edhe i nevojshëm. E nëse ka farë degenerimi në ndonjë farë reality show, une tham mirë që bullizojnë. Pse mirë që bullizojnë? Sepse ndryshe njerëzit s'marrin vesh. Apo she, na u paraqitëm në atë farë mënyre, kështu që si duket ne shqiptarët nuk marrin vesh. E më, ndështa kërkohet një farë lloj bullizimi që na me marrë vesh. A e kuptojmë, pra më shumë ti thua tek të flasin të gjithë për të njëjtën arsye, që të fillojnë dhe të bëhet e madhe më shumë se sa te bullizimi si koncept. Ngacmues dhe ofenduës. Në hape punë me këtë që the. Ja, ja, e kuptojnë njerëzit Elenën, që e ka më shumë si koment pikant se sa... Me që nuk i përcjeli, po që ka mund të thamë, bullizimin përgjësi është
i nuk është i mirë, nuk ka efekte pozitive. Mm-hmm. Por nga një herë është i nevojshëm. Nga një herë për me përmbys degenerimin, po. Është i nevojshëm. E kuptoj. Elëm, më kaish atëherë Elena. Faleminderit për këtë bisedë, për edhe për komentet që na dhat. Faleminderit. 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 Ditë të mbarë në vazhdim, ë. Se është vetëm fillimi. Elena, faleminderit, gjithmonë kënaqësi. Ne ndërkohë do ndalemi pikërisht tek të bullizohesh dhe të bullizosh në reality show. Pas pak.